Haide să o trefez, haide, ca de-al docești tu, ce? Dacă n-ai investit un pachic în aici, ca tu, loc, ca pe ziua, ai linii, s-a văd, am spus că a Apenge, de tine aziri. Përshëndetje. Si je? Që më bërë? Nësë më thuj që që të ashe që ua, Allah. Jo, valon. A jo, herët veqë. A pa milion dosë. Bërë, që a kime në zirë atë? Që më mërë, a, ke. Me telefon, me. E pas ke nalë mikrofonit, e ke pas ke nalë mikrofon. Jo, e s'kizat bilo që atë. Po mikrofonin e ke nalë. Hante, firme. Që të e pas ke që më duhet, jallë. Dhe zesh ati, se ka prejk, be, kjo është problematik. Ishe ku mu ullo, s'tham sen. Që është fartoniste, që është kiti kësi kushte, që? Këmë ullo, da? E janë rejtë në pashmë, një që një të shumë, pandirit shumë. Zotri Fesnik, Qerkini, si jeni e një mirë, si ka lutë? Mirë shumë, nuk jam qupi gjumit për punës sela. Sela bashkë drejt për punës. Jo, se më duke. Sot jam kom pun. Jam kom pun, për si më kom shatë që pun. E pram të sot? E pram të sot. Ja, unë punoj shumë. Ja, punoj. Pi punë në sela, po tash që me bom, që më ka qëllu punë arë si lojë që, po dohet me dollë. Dohet me levizë. Po të zerë ruta. A e dhe pi ferizojës tash? Jo, jo, trakja për ndryshe, që ka menën të për mu, në e di edhe në Prishtinë me gjithë vetëm në e kafe, që vdhe kafi që atë njëjtë. Jo, nësë me në e nështë. Jo, tash. Unë njeri u maj hapur në Prishtinë. Të janë? Po, nuk mirë në e kush i kajtër, që më edhe bashkë kemi emisionin. Hanën e kemi të podujeve, së nejse, hana... Sështë të prejardjën e ka. Shumë është të podujeve, sa jo. Joa, dim zë për për të vezbre, për për në ferizojtë se autostrada. Në dëgjove që më kanal policia, mu në autostradë. Ja. Edhe është qështja që... Që kanë dhe dënuna, ata shkujta? Jo, kokësi që për cilin, a përdim? Në shpejtësi, zenët kapën, vis të apojnë, s'ka jo po, dhe po nuk kesh shpejt. Nuk kesh shpejt, ja. Ata e kam po kush jam, dhe stane se po të kësheshim. Aaa, ti. E hajtë me zbaj gome. Ti në vasë, ka du që për njoj, në përbërë. Jo, jo, me desh ta me të regu që me pas kujdes. E ti sabë, a po zi që me? Ti jam asë marak shumë kjerë. Pa nuk jetë tip që... Ja, jo, jo, a pas me vëzit, pi vas nuk i dish. Kjerën e kishe, pa me vëzit shpejt. Kjerën, po, po... Nuk ble, unë s'kam asi kjerë, për shumë, unë kam... Unë kam qef me menu, që ashtu që shpëthu te, abde. Njerë se menu për mu që një marak li, një, po dhe vërtejta që ndronë që... Kërë e këshyrë të e blokon komunikacijë? Kërë, nuk e di, asë u pojë fuqis, ja, ja, ishë asë mëgut, asë kur gja. Po, për qef, abde, mësë mëgut. Banë më njës 5 minuta ma herët, asë kine vuj kur. Ashtë të tje, ashtë të e erda këtu për 20 minuta, 25 minuta. Me autostradën, do mullon rruga, o bo fantastikë. Sy të mësë për Ferizaj. Po. E du mja i si bje me ordë, së për di shumë më tonë. Vëtë vazë vëllë njëri. Pa lapë. Vësëm shku për njës në veç, hatëri që saj rrugë. Që në ka duka Ferizaj. Që shumë e gjojë. E, të regon tash, ka dardale kena më këthuj atje retro, këndë pëllim. Po përdu me ditë që ka ndodhi, që shkaj me stand-up. Se e pate me 18 maja, po? E kum habit edhe vetin. Po në be? Ba, lojnë, ka shku mirë. E, a kena mundësi me pa në... Jena të përgadit, jo, një YouTube, zbesaj. Ose a kena Prishtinë, po, Prishtinë, që da o deshta më tregu, që jem të full, jem të këqyrin, atë të deshme, ba, nuk ka dishka decidive, alo? Mirë, po, shonësat janë shumë të mira që... Me ardhe në Prishtinë, po, për këtu me pare. Me, qka? Me pare. Se a pa porë, po më porë, po më ferëza. Me, po, po. Mësë më dhuj që janë orë me hubë vakë gjinja. A, dhe që shë këna po. One e këmë bravu këtë sen për jertë porë, ti së pagunë, si free trial. Përse se bëjshë të i vdese ju përqenë pagunit, të dalë. E, ashtë të sa. Amo, qëre, me dhe pëse o konë rezervimi e bligunë, hyrë o konë pa pagis, këna po zikon 350 vetë në ashtë të otër. A, o konë pëllot, ha? Pëllot edhe në kom. Këna po së njerëz në kom. Edhe për habi, këmë dojnë skin, pa asë një emocion, e këmë bo si me posë, në i farë përvujën këtë punë. Mësë bajgo. Po në ashtë të dash një shumë e modhe, këmë bo pruva shumë një muj e gjysë. Nej, se ja, se ja, fuse, një trial. Trial e dishka. Ja, bo të ki bo pruva këtë kuë. Po, në këmë bo, po, këmë bo, që të ndeshta me dojë. Në ashtë të që këmë do shumë, në këmë konsumu shumë stand-up. Edhe pej 5 ashtë më djaq, edhe ta është këmë bo, 27 jam. Edhe në është avisht pida është një, se këmë provu vetin para pas qyre, është të s'këmë dalë, se... Po... S'këshra një sen mirë, po... Amo... S'din që me s'yjë, zavës me pavit, po... Këmë shumë, këmë mushtru, i këmë përgadit, i këmë posë... Qyre, në morim rrëna aty ke pak... Në është ta... Që i thujna na ma i ronë, se nuk është... S'ka të ronë të letë, abdi ko umër të sakte dhe ko bulizm, po...
I këmë thonë dhe se nga bëndin tash dhe tema që në pak ma ta putëna. E qa ki prej, kështu, krejt që e për cilë Kosovë... Po kena full për politikën. Unë e këmë të rëgjë që rëngjali, a jem është që shimë rrit në një logjit mes satarisht, ekonomikisht tëllt, edhe që shkëm dollë peqë aty, tani ka ndryshu jetë e jem shkollë të mes më shumë, mëse në këmë fitu borë, së këmë shku në aukë. Që konë ndryshim shumë i madhë. A të bëllon i kësë studiu AUK-ën, a? Po. AUK-ën, të bëllon Universitetin Amerikanë. Bërse së kjotë, na. Do të me cekë se... Po. Kjo ka ndonë vitin 2014, 2018, me këmë kryu, më vënu pak me kryu. Masa ne... Së jam vitë fundin fakultetë, së jam kone, këmë fillu kullin fresh. Gjusë se me së fundit... Po ishtë ashtë kështë ndru me Univerzumit, a? Nështë nuk i kështë shku. Këta janë të mirë. Këta janë të mirë se janë sponsorat të one. Jo, janë të mirë. Këta e ka mbohë këta qëta është që të fare Arizona State University. Unë a lejtinin për ndryshe. Sonë me këta të mlajtë ri. E ka i. Po, mirë, mirë. Abo, është interesant. A e shumë rakli punës vetë. Abo, një sen që ka shumë të mirë si person. Se nuk ka shumë në ashta. A i për të prambi dhe ka njerë për thamë 24 orë. Me punu, a dhe nështë... Qa është taj, se di, kur se këmë taku ato, edhe më kone e qyshë në disponim të keqë, ose në nështë, në gjithë që është të energjik të kry punë dishka. Edhe më ndej e kryve... E kryva, u gjenë, edhe u këthejva në vend lindje. Për e zaja? Gjithësore. A u këthejve në komë, se gatë? Ja! Ha? Qëne, për me shku, i bëjshë që atëherë së kone e rejti në reshtë dhe Olbin, i bëjshë një orë e gjyte i këto. Tani i nga më puna petë në Prishtinja një vjetë, e morë një zanasi, social media manager, përsa këllë që e këmë pasë faqën. Kjo tani më bashkan gjithë mirë, u këthej Van Felizaj, edhe a fillu vakullën Freshit si kompani. E këtë në Freshit, kur e ka datën që ka statu? 24 të tërë 2018, e marë. 2018, e marë të vona o ditën e pasë mojtë nana? Pa e mojtë mendë, oj, tak trak nga se unë e këmë provu një 3-4 motë herë. Edhe këmë dështu, fuck. Pse të martën, e të martën, fajtë zbën me prejlin. Nare bëkë më njafshin. Të shu të qelë firma, në të provu më. Po që, provo. Së arki dështu një me atë dhe të kullën prejsh? Pa një, për 11 e di që këmë shru dhe projekte, sa 12. 11? Po projekte, që firma, kompani. Po mëre, faqët e Facebookit. A për me antë i di? Se në shtatë dy kush i ka... Jo, o konë, për shama dhe këmë pas një ide, në 2000... Gjash mëjtë nështë ta, fakultet se më në vitrejt, dhe isha me qeli një qandrë trektore online, ja për talon e më një pazari. Shumë i mirë. Qandrë trektore online? Po, ta shko. A me bu blirë? Edhe atër ka pas, për nuk jenë konë që a zhvillune. Për në nuk më pas pare, për shumë që që kënë idea biznis tem, unë nuk më pas pare me pas mallin tem. Po. E për të abonë të marveqë, 8-9 djeqë që më konë, jo, 20 djeqë që më konë, për të abonë marveqë me dhe kompani, që të nga përgosu, për marrën e mallin tem, për të marveqë 2% shqitjeve, ty për të kërër një depë online që atë foqën temë, që ti të shqitisa në të tua. Pazori, pazori mujnë me vinë shumë shqitësa. Qashtë? Kënë të aman pazori, nuk u kënë bashkë. Ama ideja fantastike. Po, fantastike, kënë ideja, po personin bro pa ideja, nuk ka qenë aqë fantastik. Tani, krejt kampanjat, krejt gjithë mund, e kam posë pjesë humorin. Unë më kënë fëmi që këmë, jë më shumë kurioz, edhe shoka njerë dësane që shihën bashkë. Si vrejnë, një sakonisht. Po, e qaja ka bo dhe kullën freshën dhe qantë, se kina arrit me kriju nështa. Nuk është mirë me kriju stereotipe, për nështa kina identifiku stereotipe, edhe karakterin shështin. Tonë, cëtë njerës kanë kuptu. Qërë, në gjithë këmë thonë, nësë në për këta njerës i dëmës që me halëtëri ka një këtë posturën e sen kullën fresh. Pse më qitë e mu, po nëse të këmë qitë tënë, edhe 5.000 veta kam pëlqy që atë fatë, jem 5.001 veta me të cëllë ty do të me të halëtëri, nëse po shkën ty me qatë farë të keni, po... Sa ata po pajtohen me mu. Më thonë nëse më pajtohen, oke, është ka tendencë ofendimi, po... Nëse bashkrejt, po me lojnë që që ashtu e di shka kodë vërtet. Po, duke ty taja, mas për fundimit punës në Prishtinë, kom shku në Ferizaj, e këna hapë një zyre të vogël, 3 vetë këna fillu, edhe mas një këna fitu një grand të vogël, paramenoj, kohë njerës... Grand për kullën fresh? Për kullën fresh, po... E ka zë me pazarin që obu, më shenë? Ba, me pazarin, u kryses... Ra... Pa da, është të shku, të shkym, të shkym... E me kullën fresh, kër e këm vrej që kam më shku mirës që... Nuk i hanisin fillim, se qërë në këm posë më rakë, në ka zë njerës dhe kam e qenin qasi, kam e qenin qasi... Edhe këm bëha se, diqyshe i te, për se veç fjallë jëmë kanë. E kër e këm qërë kullën fresh, në se ka ditë kërkush. Absolut. Pa ne, e kam marrë vesh, gruja ime në ardhje, e fejua la zona, që e dushëm, dhe e përshëndes. E
Gruaja ime në ordje, thash. A gruaja juaj në ordje? Kongratuar, ka të orë. Qa po pra të vlo, ka të martoj, qa për zgot. Këtë farë punë. Nuk fulli sa në personalin televizor. Qërë, kalëzirë. Edhe, im kom bëjtë fjallë, gjysh, e ku dhe mfreshin kure qej lada e mora shumë seriosisht. Ja nësër me mrejtë dhe njerët. Qërë, unë i kom bëhë 10.000 postime në ku dhe flash. E ki bëhë 10.000 postime? Ka, personalisht. Oke, 10.000? 10.000 i kom bëhë vetë. Një 13.000 do këtë i kina ketë, atë 12.000 e t'i shka. Edhe, për një vjetë e gjysa dysën, ta një anisim u bëhë pak ma shumë si punë. Se sa o kom veç pasion, unë kom pas të ardhën atjera ka, o kom veç pasion, unë qef ma të masë, kom pas, asë si anisa, asë mësë me dole, asë mësë të nkuhën me që donë. Po, kusin e madhe ki pas. Po, dhe u bona shumë njeri baja që me dole mu, si të nkuhën telefon, këm nej. A, okej. E vrejten edhe njerë që ju mora shumë seriosisht, edhe tani anisi, një sen që më ka përqy shumë është që s'kina hi ashtë, kur nuk kanë duhet me shku viral, më rena në auto, se me bosh shumë followers, se më në një shumë njës. Po për ditë 50-100 vetë, 50-100 vetë. Ka shumë. Mas një nëmë Prishtinë. Fillem e keni post në bjullë, ma po, mi franunë. Fillem e kam privat, që Europa, pandemija ka ndru shumë sene, si negative dhe pozitive. Për në njëve u konë pozitive virtualisht. Virtualisht pozitive. Për shkak që një anë së nejtë, njerës shumë për telefona për shkak në bjullis. Po, po. Edhe ka shumë karriera që kam fillu, më një me thonë qësire, kullim, ne kena pos një 35.000 followers, më dukojtë para pandemis. Nuk është që njëve nga ka bo pandemija, po më nga shtu, nga ka shtu shumë. Rritjet madhe ka pos. Pa tjetër, pa tjetër, po, ta një mas njës. Onë e kom menun që vishë dëhet me të njoft njerës, ta një pun që shkuj në vetë. Në fakt, për me nga, i bojna 6 vjetë si vjetë, të të orë. Nuk e di që i kona e rast, ku një gazetë satirike i kam bjetu të regot për një kohë ka gjatë. Dëmë nga kena vënu shembul që tash, edhe nga kompani që nga të funksionu mirë, edhe nga kemi fillu në marë sponsora, e kena emisionin onë dhe ti, banë ka rezervë, për fillu një emision, i thua ti ndrejtë, është një ndrejtë gjona ishtu, në që të bjekë. Ndrejtëca, që të të rohë? I thëmë, e mërë në i kurs, në i tia, në i sensa, e emision kam i... Do po thonë, kam e jetë zdoj një spotit, e? Kam jashkrim, kejtë. Ja, jacëm në. Live. Ja, jacëm në. E dhe në. Edhe... Jemi zhërmë si kompani që tash jemi stabilizu me ekipën e Bankës Rezervë, me jetë një 15 vejtë që tash, nështë ta? 16. 16 gujë. Të më thonë 16 gujë për është janë, a? 15, mërë, qërë, standardin në një 10 vejta. A i ki gollet e pareve ti? Për i këm gollet e pareve për shkak që, qërë, të na kush dolin, fullin për biznesit, tash di a i ndërmorë si anina, anina, po realiteti është pak ma i vrajt. Se qaja, se nuk është vishë me shkuti atë me i marveqë, a i me ditë gjuporët në durë, me njerë ti busi, followersët. Jo. Pa. O është takim normal, ku ti shkon, dush më shtim pazor. Ta është ata njerëzja, ata dojnë marë gjusë sa ma pak, ti dojnë marë sa ma shumë, dhe si cilat të nuk se përburat njës këra shkume, ne. Me gjithë një mes, atë. Po dhe, po nuk është bashkë ashtu, kejtë qef që shdu këtë. Kesh ja vly pa onë, si më thaj, ta këshirë me i thash, heq ma më së më therë. Po jo, se së një thuqë ashtë të se. Në përbua ta e punë. Një onë i thuqë ashtë të vete, dy vete asë një thuqë. Edhe delë zonë i zi. Po, po, dhe, e, na fatë mirësisht, këna pas, kemi qenë shumë korrekt, dhe i kompanive që reklamujnë të nana, e këna një lojë shumë interesant reklamimit, ku i shtim në mimës. Edhe, është shumë e mirë që morin, kanë pëlqimet mira, janë të hinaqën me rezultatet, kemi na kompani që bashkëpunojmë. Mi 5 vjetë, kur pa e ndërprej kështu. Qysh për fillimit atë ja? Po, qysh për fillimit, ta është jemi. O është interesant për se nga K3, po edhe nuk është me ime nga këqyrë, nuk do me thëtë shetë që su, që kanë të bëna i farë punë e këta. Po jemi që si blet, apë dhe si cëllë dhe të menu të pak të në... Êshtë faktim, po. Po, dhe se, a që të në LinkedIn? Po. Apo së të në herë? Jo. E mirë shumë se fota më të vjetë nuk. Ja, ja, nuk e nuk. Edhe unë e njësa dhe ti në postu e posh vetën që jam të shku një rrugës tërtë, edhe unë e nga mosë në postu. Bëdim të abojnë njerës shumë film. Ej, së dhe kemi të njëftojnë për një suksesin tonë, më të madhe në nakin anend, më këta të Gjermanin, Amerikonin. Pas të është me bashkë ashtu avdhe se këta ku Bill Gates. E këta ku një homolog në biznisit tanë, Gjerman. Nuk kënë nuk i bje që i kam plet ekonomija që është banë të orë me investu në Kosovë. Se bërë shumë të malve. Aj, do të ka pak me bërë shumë. Po, ani, one, e guptoj promocionin, për dikur promocionit tani, aja më bërë të vëqë... Skeq. Në të bërë, ti bërë shumë në skeq. Te e ki edhe humorin satirik aty normalisht. E kena mirë. Pa na pak ju pengojnë qëto
tash ti pa modestia dhe pja bëj si këta, pa këta livda dhe në firmen temë. Ne imi kom të financu nga European Endowment for Democracy, është një organizat në Bruxelles. Në 10 vjetorin në organizatës imi kom ndërdhët projektet prej 1300 projekteve. Ndërdhët projekte ku kanë aplikun 1300? Qëre, ta menojmë, ku dhe në freshi, ko që tash ti për 1300.000 profile që njekin krejt platformën. Nuk është të vogël. Mirë po qo, na nuk pëdojmë ndryshur qasë. Na nuk pëdojmë mjë këthy që saj. Se së marëm shumë shikime, a më dina për vete që i pradojna. Po kena shikus lojal shumë. Besnikëria shumë e madhe. E tash, une, po du më këthy pak të kullen fresh, se tash me bua dhe humor, na e dim që se cili qytet i Kosovës, bëll dvegjel jena, bëll pak jena, se cili qytet e ka humorin e vetë. Tash, ju e një të përqim për krejtve. Se cili qytet keni që ju përqim? Për saj përket statistike, unë ajna me një shumë numëri malë i përcilës në Instagram, se e morëm për bazë, është në Prishtinë, në 90.000. A, okej, Prishtina është... Prishtina është Ferizoja, normal. Prizërenim duhet, për shkak që na e mbojnë një farë anë kronologjik në humorin tonë. Po. Edhe me ndoj, të pak, në unë kom që e menu që e kena një farë stilit veçantë. Unë, na nuk kena pritë dhe nuk presë, kërë që gullën frishë ka me konë mediumi ma me instrim që ka me egzistu i humorit në Kosovë. Po pëse jo? Po pu, unë shpresoj tjetë dhe mediumi ma i malë, general është ajtë, edhe unë kom qef me konë. Miliorë dhe të mi bolë, trajla si ti. Këtë kena qef, po. Tashti, edhe nëse nuk bon, nuk është problem, se që kjo që e pëlqen, e pëlqen. Tashti, gjithë sen që pasion pun që ka dhe që është. Unë i kumë posë pasion, e kumë provu, a mëj me bo financiarisht përgjeshme, që të kompani. Ka arrit më bo. Për shka ku kam rrit që tu, unë nuk... S'ko me nevoj pa tjetër, pa vëdhe, me... Se së mënësh me bërë 7 njëjtë, a mënësh me nejtë me këtë me bërë shuka? Po së mënësh, të nëse ekip mund të mirë me këtë, së është të interesu diqka, dhe ka njerë i kundërshtime, dhe nërmonim, po së kundërshtime. Po në asë di ka anë i farë kulturë që do të më pajtu këtë, dhe me thomë në bëmës më të përqy e vedi kën e ki këngëtarë preferun, a i thotë mëzikin. Mëzikin? Po, i thu, pa jere. Koraj, e ja, mësë më pëlqenë, ta është i më nëndë, dhe në e farë argumenti, pëse mësë më të pëlqy dhe ty. A, po, në asë të kur... Letër një të shkërumë për këngëtari preferuna, vetë s'ki një vojnë në kopë për asë për qësë për qërë. Bora, për të këngëtar nuk ka fërë problema. Jam bunë zetra, dhe ashtë të qërë. A të zbutët si do, po kur pohinë politikë. Jo, unë e pëlqej këto jetë, se pëlqej këto jetë, pse për pëlqej? Po, ani vetë pëlqej mirë shumë, qërë, sa për mu, tim, gjoja dhe shpina, shkën që janë një pëmbënirë të shpia. Sa për mu. Asë me fotografi. Po, mu më pëlqen që këtë që më pëlqen, i komisht të pikpomit. E mija mirë, apë e qojna mirë, mësë me bëna i problem, a e të përnu, është mirë sa njerë që te i këmë që sa me vitaj të përnu, nëjësa. Foret, që është të po folim, foret që i qetë një aty. A i analizoni heq a veç? A di që është aja tri herë me mendu, një herë me fol. Në këtë rrasë me postu. Për zona, për të flasim për sferën e politikës. Gjithë të lejmë që del, publi e ka, është shumë interesant. Publi gjithë mund e ka mendimin e përbashkë. Paktën, njerës që në fer. Po. Unë menej që kontaktoj me njësi njerës paka shumë, edhe paka shumë të... E din kër është gënjë, jo gënjështër, për kër është e marune një situatë. E ta është të përmjet humorit tonë, po pa dhohë nga kështu, në nuk thujna që që ashtu që pëthujna na. Po. Po hajde e provojna e adhojna që zë në gjarje një kuptim, edhe që isëm kullën fresh. Nëse përqejet prej masës, atër kena qëlluna, jena të edit, mirë po që gjës ka me konë veç kësi lofi populistë dhe që e që isëm është mirë kërë veni, po jo të ashti të ishë ka ndonë më që me kopë. Të ashti na e publikojnë anë i mendim të unën, është pikpomja unë, më më bëllqenë kullën frejqës, dhe na kena qëndërim, kena ka vizion, të jo se pajtojë, se pajtojë. A më nuk më nështë të vishë me kështë ka përprej si njerës, mjë thonë, edhe ti me shku mja servu që dhosë, atër ti e punëtur teknik i profesionit tanë. E të regon të ashtë, në fillim, thuja vitin e parë, prind. Se kanë dit, i bjen që e konë jeri. Se sish... Diri kur se kanë marrë vesh? Se kanë dit një... Qëre, ata së që se kanë dit, pa ta kanë thonë përpunën me faqe dishka. Me faqe, në internet dishka? Me internet dishka, me kompjotera përpunën dishka. E kanë pos like?
Jo, më se di ku qa vga bon, a ku qa bon, a ku qa shtinje në vesh në punë, se... Po e kam prish mirë. Qërë, unë jam rritë, unë jam shumë fatlëm. Se e di së njerë se kanë amon, unë jam rritë për të prendve shumë bështetës. Unë e këmë posa pavarësin pej klasë 7-8, këmë posë një pavarësit me nimet. Së këmë posë nevojë më pajtu pa tjetër. Qërë, kërë të kanë që bëma një di gjithërën të jetë qëse. Po, po, ja, është të tepër nëse të janë... Mirë për boba jem, kur asë një herë, asë nona, nuk kam posë... Qërë, kitë nona, të kanë nona, si do mësë kanë qefë shkullës, mi gra. Po. Për shka që nona jem porrit pak ma... Me një kohë tjetër, nuk ju kanë realizu disa ondra kërë. Nona jem e ka fëllë qefë shumë shkullër, shumë landër e kimis. Po, që është Nona më bo një elkimi, se ta një visi, u bo fisi, bo dhe bo trahle, mas ma shumë sënë të më bo një edhe sone. Ska më ka shkaj, dhe jo, ma se a i rizaj, berberi. Po një vdona. Si tash, vështë tash, kur të nëzirë gëshon, da? Edhe, i kom pas dy prend që, dhe me thonë, nuk jenë kona agresiv ndaj meje. Ata, jenë kujdes, që onë mës më bo njëri që ku palidhe. Me qka bëj, onë unë e këmë ditë që i këmë një farë talenti. Njështë se këmë ditë, e këmë morë veshtë të ashtë, juve me masë jo bënë në dësane. Po, visë i ki bo krenarë, ke fitu busë. Po, jënë bo krenarë, si do mos të në shfaqe, kur kënë. Po, aja u kënë shumë e mje. Po, kur nuk e këmë pasë këtë presionit, abdinë, po, shkullën, okej. Po, veç më së më bo njeri pa drejtim. Po. Edhe që ato e kanë arritë shumë mirë, unë shpresoj që veç gjysën me mujnë mi rritën fëmite me, që shumë arritë mu prënd të me. I shkonë më rekulli, po nuk e di, nuk e kam qatë besim vete. Amo, është shumë e mirë. Plesi kom tani edhe i kom dhe tri motra një vlo, ata janë... E kina një dorë, sëmë, se du më janë ismë këmë dorë. Kur, do me këmë këmë? Kur, do s'ma ndrëtime, tani? Ne, si jesë të tamëzoj, se s'ka që me bërë si sesh. Hajde që pe lidhim, do më thonë, e morën vesh mas një kuaj ma të gjatë, apo? Jo, me një herë... E morën vesh, kërë bënën... A fanë di shka që apo do skeq që mi po në bono, ne këmë një skeq shumë interesant, është një Ferizajli që ka thonë për herë por pu, nuk ka thonë pu. Qysh nuk ka thonë pu? Ka thonë pu. S'ka thonë pu. A, që është ndryshë, me. është një skeq që shumë interesant, a se ke thonë kura, edhe ka shku për herë por... Mësëri e kom po, po nëse ka shenë shumë ka herë së kujtojta. Edhe ka shku për herë por në Prishtina, se di qysh, për skeq që është dymin, e këpa ka realizu vetë, një shumë fakultet një majke, një mikrofon, e këmë posë si 5 eurë e në kondomi vle, edhe pa ta boj, pa ta boj një 5 epizoda dhe pa ta nasë. Halohem në kona i tipi që i lasha sa në në gjysë. Masa nena e këmë provu dhe se në tjera me bo. E kur t'kam po hirën e porë, atë thanë disha dhe jam që o vlau. Vlau jam, më ka po për hirët porë. E që ka të thanë? Jo, dhe vlau në këmë shumë bështet, sabdi, nuk është asë... Slipe se më kanë thonë kërë, është e na një farë tendenci ati zde. Po dhe është aja... Po që mësë më kam thonë, edhe kur nuk më kam pengu që më më thonë ka punë në dishka, bëdi në mësë më mërë si sanë, asë njëherë. Po edhe më kanë hitë sanë të mirë, edhe janë isa emisionit, e këmë pasë zuna e polo konë me një dy kariga plastikës. Po. Tani që atëherë janë isën me perceptu për një me, se që kajmë të deshtu me bo. Po konë shumë e që deshme se emisionit që unë edhe eqi, në unë edhe ti, nuk është që kje intervjisë që shtë, e vede, në ndejta shka si kësha dhonë vetit. Po është, unë me nej, unë i kom qef me konë i sinqert në emision. Edhe shumica e menimem që japë në emision nuk janë, me thonë pa titrë të vërtita, po janë të eri dikun që ashtu e primema mërmenja. Po. E sa një maj mirë o konë që praneshin më orë njerës, dhe kur janë nesin më orë njerës, dhe unë janë isa mi fudë, dhe sa në pak matrona, që atëherë të shpia, apë edhe në qysh bohët, e mësështë, a se nuk e se kuptojshin që fillim edhe njerëz nuk e dishin çu shme reagu. O, për e me o e s'ken. Po. Na për fat, musafirët e mirë. Trahla. Musafirë profesionin për shambot të tërë, si drejtor që 150 vjetë që i drejtor vlakit në gjakë a i. Kom pas musafirët mirë edhe që a ju ka pëlqy. Si pëse jem shumë i bindun që nëse kisha morë një fund tjetër të komedisë se kishin pas pak ma problem. Po. Kishin pas pak ma problem se që ta shkavarejnë në media implikimi familjes është një farë trampoline për cëllën dëstori apo emision. Po. E implikimi familjes nuk është nështë ta i keqë. Mirë për, pak edhe rëthonat, kultura, vendi ku na jetojmë. Êshtë e farë kërëzimi për ty. Unë nuk jëmë kunder hopjes shëshnis. Po. Po ti së më nëshme gjunë i vuën në volë, edhe me shti gjisat me nëzera me thonë është e zinë. Dhe dhëtë me lanë muzika, dhe lëllë. E kaluni farë në qatë formë i shkomë për ta pak ma problem, po dërjet ashtë valohi trakla.
Se di, mirë, me prende me, unë jetoj me të dëtë si cimera i kam. Kënau që në me? Së bua, kush po vjen mas më në shpe? Së bua, vetin e kam. Ata A disa që ditë njerë se muhabetin e kamën me babën ta. Po. O, të përgjësimi, përgjësimi për më kamën. Dhe qka e shtini muhabetin me qaj, dhe qka? Po, qaj, kikirika se di që nga tekstë të kute fundë që t'jofë në fundë t'i nësë lu të kikirika me një marka. Qirë më pa qirë më? Se i që pikën. A, ke më pa. Edhe, është shumë mirë. Shumë sa një mirë me pasë që ta. Unë e kam shumë shumë që e di që nuk kanë arritë edhe kam posë potencial jo sa temin, po. Në ashtë të një që një mjerë matë madhë. Për që do është mirë, më kujdejtë fërë... Na këna që mi bo pasaj në dramatikë dhe mi prej. Po. A dimë se a i din që shqiptarë të në bubullu i vetë, unë që kur fërë diqka me që në të bojnë më s'falë mo. Më s'falë mo? Po. Kësë paradoksal të gjithë. Ja, zdo të bëtë falë edhe pak, se më fërë me që. Gëjë se me që më fërë. Po, më s'falë mo se tani se është sfid kur ja sfidon besime të sene dhe njerës ka njerë të të na gjejmë problemet e ti për mjë si fiku dështimet e veta. Kështë të vërtet në këtë botën, për të na është të u theksu shumë. Ta një masnina do dhe ku njën, se me pranu të vërtetën në dëshmu këtë qërë në pasyri me thonë, valoj edhe unë jam kom pak dhe melkë. E që janë shumë se një ranë, unë ja kom thonë vetët, a e kom kalu dhe është sa shumë i mirë. Po një marrë me vetën për një? Jo, marrë me vetën, e kom thonë vetës, ti bës i bu, a o kësene, po shka, unë asë plan, asë kur gjë heqë, tani mas një mullë. Po s'ka... Po më full vetit si më të full shefi. Po vishë më s'të ka ndiku pak dashni atë. E dashur. Ku, e dashurën, dashurën tem, unë i bëj me dy qërshur 10 vjetë. 10 vjetë, po. Bash, a zonën e kamë në. A t'ka full krejt kohën që... Po pa, po pa ta si shkane mundur me bone na i farë... Na i njonë për që ty na, dim sem, si qërem. Kur dikësht besën, shumë ka besu zonën mu, që ka besu zonën mu, se qërem, te qesën pak perspektivë, se në. E një qift dhe një djallë për cilët kam prit me ime për në mbom, ose ka kryja uke. Vjen kjer, ha? Vjen e dhe të shpia dhe ta bën... Vjen e dhe shpia, se s'na kënë të martu në për ta ku me për një kopë, ta bën zemër ku me ndus me qëllë një mim peq. Ta është zonë ka thonë, okej, po të bështes. Po, so vejta e këshin thonë, s'ton 100 vejta. Në zë ta kishë bëtja i vanë shkë i kam të buna shkë. Qa qërë për duke të vetë që alë në qëllë atë? Po, se qa që vurë dhe furë, të që të kire ja ka dhu. Mirë po zonë alë fonë. A dhe që s'ka si të otë ke që një jetë, ku së kënë që të? Vanë, që të morë o kënë e involvume? Ja, o kënë e involvume, po është shumë e mrekullushme në mënyra që shë kënë e involvume, se zonës i ka me të hotri ma shumë se mu me po mu n'kesh në ikush. E la haloj me të. E që tu e që kjo e vrejt, që kjo paka shumë dashni, se të tëna dashni ashtë me... Me do fshek zjarë, me do restoratën, një shka që më shpet... Të na dhe shpet zime dashni. Me do dorata, me do paketa. E vrejnë që dënë dikush kur pa morë parasysh sa herë ku nga bunë, sa herë nështë ta i kum qitë të sene pak ma primore në momentet nga bunë. Ajo gjyqysh e ka përbinje. Unë e di që se kësha boqa të sene. E ta është normal. Në më thonë, drejtoresh e kjera. Një mbështetje. Drejtoresh është. Fur, pasha nënë, kur të hemë zyre... Ka regullat, ja? Që ka regullat, po dhe dritë bën zyre. A përdi mu manë dhe zdifë. Se e të në të shtë i tenerarin që është person një parë që është në më gjithë. Dhe që jetë e lavdu shumë, të ashtë dëna dhe në mja njës grunë të me lavdu. Jo, trahqë, ati... Në po dosh me prinë sënë. Në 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 Edhe mos e të edhe mos i pyqe si po emocione una. Familje ta shështë e është emision, herë emocion, herë asë. Ande ku shukon Kosovori i por, që fish pak se i pasi të pyqe palitë. Ja, me ta bo dhe një pyqe, pret, pret, mos më ikë për që saj. Hajde. Ta, shkullën freshe po. Po. Po, a ko emra figura tjerë që i shrydzëni për me shkru? Ja. Statusë. Si janë bukurim ke qanë, jo, trakja. Me shkru. Po, qaj bukurimi, e janë dhe dojem në atyre. Ja, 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 ja. Ko në shka t'ilë? Bukurim këtë qani, kush dhe që është, është njeri dark my match, që unë e këmë njëftu. Unë mu i më të kalëzhu dhe pëse s'jem trak, ja, vede, pësë mu i më kalëzhu ka mire, se jem biseta personale, mirë, për më së si në full. A, dhe në të gusha është ajo? Jo, qëre. Nuk e dhe, okej. Si kejt, edhe unë këmë posë qef me ditë. Unë fillim këmë... Se është e qatë profil kush dhe qeshtë, a i djallës i qikë qatë dhe qeshtë, e përshëndes shumë me se duna këqy. Besej që une në përmjet foqës, që ashtu më ka një uftaj mu, edhe kena fillu, e këm boja në Facebook, a i këm profil. Qërë, a i kodë fure
që kur ta çera, di pse shumë i mirë bukonim keçoni. Se kur të lexon furën, ty të kish të shumë dhe thu qysh se pas na vrej çaty ka kon ton kohën. Po. Për shembull, prom i zhvonu ambulancë diçka në pej. Po, me rastin, po kemi video. Ki po që kishë shkruzë të Facebook, ju lutë a kishë të dorëve të vijet të pesë me fshi numër të ambulancës. A vëndin, jeshtë, u dhe po, a thumë kishë ronë në menë dhe mu që ke fore. E që këtë që kështë e mira e që ti zanoti, a i nuk i dija mirë të profesionalisht, me që thamë veç, mu më duke të ka njerë që po, se ka shumë, nuk ka humor më të mirë, ka shumë i finesë, është shumë i prejtë. Mu më pëlqen shumë, po më pëlqen në... Shumë i të senë është ti, mu më morin pëlqen kisi, në është ta përshka të punës. Po, stand-up. Tash, mos t'i ikim stand-upit që është shumë rëndësi. Okej. Unë e thash edhe para, si në parahymje kështu po në studio, është një proces mjaft i guximshëm. Ti thash që s'ki pas emocione, kur ke dalë në skenë e krejt ato, po... Plus, e ki pas përparsinë se qyteti jëtë, njerës të tu është pak një farë letësie. Po. Po, përgatitja, të regona, edhe nga të regohet që ki prejk edhe në politik, po... Politik, pak moza... Qytetin tam që se këm prejk. I këm përshëndit disa njerës aty edhe me emra. I të Ferizojta? Po, të Ferizojt, që jëmë pjesë e politikës. Okay. I këmë përmendë njerës Prishtinës. Këmë full për qytetin tam, këmë full për shkullën e mesme, këmë full... Këmë shqit petë, lënë, pëse, bo, bali, e hajtë lesë, për të kalë zeshtë ajtë. Qa petë, lënë, kësi... Në shesh. Kësi po. Amerikona? Po, në shesh. Që dhe ka ditë që ka me shku në au, ka shqit petë la familjës. Ja, ja, se në konjë, në konjë, si petë la dorësit. Po, lo, loj. Se e shku shpesh më lënë. Amë, në qërë, në, për të kalë zeshtë ty që më të jenë biznismen. Hajtë qa ki bokë, një qit petë la, që shumë? Unë fabrika, por e petë lave në Ferizaj. Edhe vetë, halo. Fabrika? Po, fabrika, ja. Pse u honi me i tërë skollime. Fabrike, ku të në dojë. Ja, po pëlqen që shpisë më dhe, na? Fabrike! Në po dhonë, na shesh një pes fabrika i paske, va? Po, po, shesh, ko fabrika se dush. Edhe tana që shë funksionaj? Tani, pe aty i të më shku nao, këtë e ku marrë vetë. Po qaj e ku në plasë e dëmëdhejtë? Vësë ma kalja që atë pjesën aty, kur e dojnë me shqit petla, që shka funksionu, që ka funksionu, se edhe në kom shqit bazar. Po, që ka funksionu. Po, ka funksionu. E ke morë maqinën. Jo, jo, qështë erë puna dherit e aja. Aha, erë puna, po që ke u kanë puna e prende që kanë deshtu me me pas një... Jo më ma gjetë punën, po më më kriju kulturë të punës, me dashtë punën, edhe unë këmë dollë, e këmë pos pikën në sheshë në zemër të Ferizojtë. Halja, si veni kërkuj së kodë, isët në shi petla. Ta është i trak la bënë e menë, unë e ka klasat 12, kërë këmë punu me që të punë, jem honi farë milionerë në shkullë mesme, se këmë shku me 5 euro, 7 euro në shkullë. Sa të i bëjshë, për shembul... Ajo, këmë pazarin që... I bëjshë aty në shesha, në valojë, më të galtë zudrejt për një pavarësi, për të avo një 200 euro. Që e të thonë, për në të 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 Po, tani, me sa tali ishte, e kom bom, kom bat 30-40 euro, po... Po... Se përnu si që ta është 30-40 euro... Normal, kjo... Edhe përshka që është një punë e lirë, qëre, që të në qëtorë fitimi në centa. Po... Po, primar fitimi në centa, sa e është punë... Fitimi në centa! është punë e lirë, aja, edhe mirë, po 50 cent një arë është të mledhën pare. E kushe bëjke brumi? Vetë, bre. Kret vetë i bëjshë? Kret, bre. Vaja, e po, qëre, nana më ka një mushëm. Se nana është anvise, ka në ka shpia, po ti ti s'va në onë kam. Sa punëtur është, ose sa për moshën që e ka, si çikeri. Edhe më kanë moshën kur su konaja e kam bëu edhe vet. Amo dash dash ti bën e mend, tash ne kam shpinë këtë gjengat në shesh. Pishëshit. Po nja 5 minuta në komë nashta. Okay. Ma hollën matë mirë në Ferizajnë, zënë në hejtë. Edhe, ta shpia atyët, atë farë, sana në po ta stabilizu në shesh. Tezgën që këm pas, e për ta vesh, në gjithë mund gjeni i marketingu të traktaune, një farë djoli, edhe e vesh që ato me Mickey Mouse, Donald Duck, Bugs Bunny, sa e konë ma shumë vëshim i fëmijve, fëmijve kanë ljakë mushëm, me qëkollat, me shëqerë, sa ne jamën, edhe masa ne jetë qelë që ato, mas shkolle. Po së më karo shumë, qërë, që jam të galë zonë, e thullë t'i 15 vjetë e këmë bëgët mu, po së më karo shumë, një vjetë e pak nështë. Po, po ta shtregëm ti... Tani në ok. A e levis shë... Ja, ja, një një mujde, tani u dikur u në reqë, nuk e levis shamo. Edhe pia aty në ok... Së të kam bjellë asë një herë, në më tonë... Goti, në goti, se eksperienca punës nuk në hollët, kur për këtë person. Pia aty në ok, pia ukit në Amerikë.
Work and travel. Ah, work and travel. Po më sot keni vakt ju. Çfarë si ka ndonjë ju vetë Instagram? Ma nga pasunita jena. Po në Amerikë kem kon work and travel si student. Kem kon shumë studenta në Kosovë. Verën e pari këmë punu në tri puna, ta ne edhe një verë, këmë shku, po këmë punu pak ma pak. Qështë tri puna? Tri puna i punesha. Nga nga ditës a? Po, mëre, këmë pos Blinin, Blendin, Arjonin, i këmë pos ata shukët, edhe të fakultetit që i këmë pos, që nga kona atje. U po që isha në gjasht më në gjes, janë edhe shame... A di vilu shka që është? Forklift. Po. Me i mikra që asojna, një dy orë, dhe në tit, shkë isha në banis, buk, sene, non ura, këna pos me një restorant, i më konë housekeeper. Pastrus. Okay. Pastrus, po më konë edhe house boy, i thëshin ata, u konë edhe vetësia të restorantit mi lajë, jo veç të hotelit. Pozit, ma në, du po kjo, me ma shumë përgjithsi. Dhe me vanë, ma shtë rëngushë. Pasha, zutin, qa shumë, ja pa ta morë dorën, kanalizimit të Amerikan. Qa i të folë? Pasha, zut, nuk ka posë ti problem. A i kanë dhe kanalizimet e gjona si vetë, që shënë gjona ju? Shumë pa një, ka na, për të kalëzaj na, italianë të kishin matë mirë më burë. Sistemin e? Sistemin e banjeve. A bëdin, Amerikanë të kanë shumë, si kërë mësë me desh me kalu mirë. Edhe jem konë, së dive për qatë lau që për ta boha është toilet headmaster. Ja pa të marrë duke, qash... Këtë gjithë për qatë duke shumë posë, për farë gjithë ka posë të trajle. Ka për kërë i farë acidi, a bëdira, i dhja me qelja, i dhja me kokë i të delin. Me të kërë njerën. Po, me të kërë njerën. Edhe këmë punum, te aty punë isha dhe në 3-4 mas dite, edhe në mramje këmë posë pej gjashve në mramje, shko isha në market, në qatë njëjtë në këpunë isha në mëngjes, e ma isha në ndrem dhe bëhes, tëse me maru në i sandveq me punu nërë. Edhe dy orë të fundit i këm pas të puna e tretë, i këm pas, i këna pas një restoran në gjithë, me banes, u konë si për masë, që shtë beris, ma i mesë, sëtë, a i ka shita kullore shëmë për dhe bukë ka në homë njështë. Po e fshike vetë atë farë pudin, kërë e nalke restorantin, se o konë shumë interesant në Amerikë tipër me orarë, ka punu për shumë 11 dhe i në 2, edhe pësi ka posë shumë njerës, alo ka mujtë me punu, e mbëllke, po, e qelke në 6 dhe i në 9 mramje. Edhe mshelke, edhe pëse kishke njerës, po qështu dhe ki këmë punu që 100 vjetë. Edhe poshë që e fshike vetë aja të farë. Tha shkoj t'i interesu në arsina, në i 3-4 dolarës për të sahat. Me kom të shka? Bo, a i më ka, pëse t'i për 11 dolarë ure në më pagu, i kjo në i bëjshat 2 orë 3 natën. Po mirë të trakë, se pa ta bu valoj, pa ta bu pora, për të su konë keqa, edhe konë eksperiencë e mirë, se po, qëre, a ka shku njështë work and travel, po në këmë shku shumë, 18 vjeqë këmë shku, po. Shumë fëmijë unë konë, alo. E, ka ma i gjenshëm, po, i gjenshëm jënë konë, edhe këta gjithë. Jo, po që nuk është me punë i gjenshëm, po edhe me interesojnë se anë di marë sanat seriosisht. Edhe, së dype, është... Bonë pak edhe rejti trakla, edhe me njerës që rrenë, janë... A këqyrin edhe ata me bona i sanë me jetë vetë, se... Nëse një të ngon, a ke po do që vinë të abojnë në trakla në kafeq, s'ko sen këto. A, po, po, ki pjatë që... A, parrijet me atë njerë e trakla, pa i të hapre zemrë, pa i të bje dhe ty në ashtë ati ke pos një ide shumë të mirë. E nuk e dikon e një vanin në Instagram të thonë që nëse unë të kalëzë të një ideja dhe se një forë që ti ma diskuta në është pjesë negative të soj, si është shumë njëri që pëtër me shku për pora, bëtën se në gjithë dhe ide e vërash që vjen, kopë ma shumë sene mësë me bo se me bo, po dhe me shku të provu. Kush e kishtë ditë për shumë që vjën e sot dhe ti për shkakullën preqin? Po në kisha orë në e qysh tjetër, se isha bo karat në e farë biznismena, në e farë biznismena. Kur që kështë përsa të krofë në nësë, kështë kështë po, dishka... Za sigur të që më botë famë shumë ato. Ja, pështu, po, po, dishka se kisha lëmë. Me bo qenë, a, në për kretë Kosovën, të krofë në e. E kështë botë, të ashtë i pëllu. Se shë në. Ja, dhe të regam, qka të këthej ty në Kosovë? Se shumë prej këtëne që ka shku work and travel. Kërstimet në nëstem. Familja. Familja në nëmarë. A e a pe bjen që i kun me jem kun edhe me zonën. Okej. Okay. Qërëm ka plu. Ka një zona me shku në Amerika? Pse pe zona nuk ma gjenë lidhë. Për ta le. Dere që qysh. Po shko në work and travel. Pse për të legrë a ju të me dollë për të televizor. Valoj, zdi. Tulli për safiri. Bile ka njerë po masirë, po dhe pak si shumë më dho, po... Ma mire, e kome që në radio, e shumë ta një zonë. Me zonën gjithë mund e këmë posë një mirë. Se di me zona më kuptanëm, nuk më ime ta shpjegu pak ashtë më shokëm lidhe me ta, po... Aja din se që ka bëdu, e u konë shumë i sigur që kam në orë puna qështu. Si jem në alkor, e masë Amerikës erdha këto, e vazhdo vazhdo. Nona ka insistu, hajde djali, e në Amerikë. Ka insistu se... Pa marë për asysh, ka posë rrasë të kërë që familje mi konë kesh, financiarisht ka posë rrasë të kërë në konë shumë mirë financiarisht. Kjo ideja për me ndolë jashtë, në këndë jem të ogjës, të përshëndes shumë, këndë jem të ogjës, jashtë, të ka dojtë, kam gurbeqarë,
Po mrena në familje nuk është që diskutu në ajëherë. A, okej. Po mi pasohën e farshonë që mirë, shkonë se ti s'di edhe më në ferizoj gurbetë edhe Afganistanin e kena. E di, valla. Afganistan bon stili ja u ka bu krejt. E më bon stili s'ki përnu asë njerë, e? Jam bon stili s'ki përnu, se mare se krejt të izorë. Kanë rogë atë kërëm rritë. E vende, e se në një shpa s'ka në mi. Je koni ri. E armja. E armja trakla, e me armja trakla, po përnu e me, me u zhënu qashtë si media, ma horizontalisht, me kriju diso emisione tjera, nashta do koncepte treja, po mënohemi mësë me qenë pjesë e qësajna ushtris që përdo pa tjetër me po, me dhejzë. Edhe është numre i lisani kryesur, unë e akumdo në këshilën dhe dikujna, thash për ti masivisht përdo me dhejzë, thash për s'përdo e lëdeshën dhe të emision. Mujt, thash më t'a kalu, ne i kërsh me shikime, që? Thash që e dilë shkere, ne i kanë me kjarë, po dhujnë gjizëm. Edhe ki me dhejzë, nësë është, po unë me ne gjithë dhe me po, zhiso. Principe, se kur ko principe dhe regula në trajk, tani ka dhe stilet ndryshme. Dikush i bën kështu, dikush i bën ashtu. A ti... A kush me konë kështu? Se për ta përmeni, so... A mo kur është diqysh... Kur të unë e sot fulla, për shumë të shtira aporë, në ashtu dhe e fundit, që unë e flasë për familjen sene, po flasë unë me të së ty të besoj si karakter. Po për ndryshë, nëse dikush dhe njerës dhe ditë vetën ashtu e... Edhe tjetë e pruve, pa që është në fundë kërdoa të lazona. Besë u prejka, po nejë, si të pekaljoj në këta. Një sapi vetës dhe? Pa, lirë me trakja, po ti me dhoa, po përështë janë kejtë putë si të kja që i këta. Usë, usë, po që si. Nëse të ndohet pa tjetër senet personalet, cilat jenë me disë, qërë konfliktis dhëtë me qenë burimi i arktimit tonë. Po fatë kësisht është. Që ndohet, po? Të na, ku është arktimi, mirët si e vërtet. Ka të li farë intervjiste në shesh, dele bënë ngushtën, ti nuk i din që i ko punta i person një ngushtën, një ashtë një mikrofon një nguj, për gjithja e dë vjerën e dë nuzë. Të e bot të prume, po. Ku aty ku dhëtë me konë, mu diskutu seriosisht, është hajgore. E kina, për shembul, opinin njësat politik, kanë shumë potencial me ta bindi kam për një vëtë, nëse ti këqyri televizor për natë, si ti me merë një anë. Më në harë këtu, si të mësë me reality shows. E kiti më... Se nuk jena keqë, ka shumë krius të mirë në Kosovë. Po shpejt përkullim publikut, ti në fakt dhe shme të regu publikut se që qëfar muzike e mirë, ose që qëfar skeqë e mirë, ose që qëfar hajgore e mirë. Oshtë jo më thonë, jo më t'i dhonë t'yë publikut, të na t'i jepë qëndrimet e veta edhe t'ashti. Vlera një artistit, vorët kitë soja apelen që ati publikon, që atë me një publiko e kohë. Jo, në fakt, orti duhet me inspiru për me ndryshu, se mësme konë artistat që të kanë bo vepra për shemën, mësme konë fisnik i smoli, më të abon ato NATO Air. Po, po, shenë. Sa shenë e mirë është aja, është intelekt, është kulturë, është pasonie juna, edhe pse u bonë për në qasi rëthona, mirë pa ja frimëzën për pora. E ta është ti se, qka jenë në profesionin të në gjenë nëse valohi qërë e qëta po dhejës, bërë në qështu se kitë po thujnë. Po gjithë veç pëse diko që e thëtë, veç pëse e thëtë një pjesë, një numëri madhi njëzën, në dhe me thonë që është në regull bërë, bëdinë. Në falë të rakja se kështu të qohë. Ka të zëmë veç edhe këse tash që është mbet të kullën freshi në mëllon kullën freshi janë po zjerohet edhe jena të desh të stand-upi, po dujna me kona ashtu ahira e por. Mja dhoni komercializim, kena më orës shpejti edhe me ndison jeftime dhe në kullën fresh, për ata që dhe në përcil. Mja orë një zgjerim në ashtu komercializim, se në njëra që shpunojnë ashtu na që petendojnë a ide mirë, po nëse nuk paguët me pare, shpejt venitët, se nuk mënë është ti me konë gjithë mënë ajë që i thënë regullat e shështënisë, më uspanim për pare, ose përdu më bojë fanshë, më duhe më bërdin tajmë. Jo, dëshmë për 7 pak me njerës, apet, me tentu me përqunit mesaj. Na përdojna me komercializuna 7 pak, me kryu më, pëse jo me pas na dhe ne stand-up comedy club, edhe pëse mësë me pas net, ku jam për shembol 5, ka super stand-up komedian është ta aktuar që njëna përfinu, ta ki din shumë kërët mira, po. Po në është ta, alo se ka morë mund në ndikush me kryu një natë në mujnë për ishtim. Që kjo është aktuale në përbot? Po që kjo është shumë aktuale, po përshamu të trakla e kështë pagu një bilet në është ta, një are në mujnë me shku mi po, jëmë 5 komitës, s'pe një të jasë njënin. Ajde një për Dabina për Maqedonis, një për Greqis, një për Marën Bulgar, një për Shqipnis, Kosovës, 5 a 6, le të bërë një line-up,
Edhe pse nuk e kishe pas një forë tyne, kishe shku prej kuriozitetit, se është shumë sa një mirë. Jo, po, është komedi. Po, është komedi edhe kënaqësh. Dhe të thonë dikush një drama, diçka. S'mënë shpëtë në kafe që është paka shumë eksperienta një gjë. Po. Po, arzita rrana dikore, qapë mu një shka mi rrani tani. E qapë, mas në ima. Pisi, fajmëndiri të ardhën fund. Ishte knasi, ishte shumë e rastishme. Shumë fajmëndiri. Edhe... Jena kënosh për ndirë. Pira dhe të puva dojnë. Shkën. Kënë që e ki përna në zonën, atë për hajmë në kohët. Ej, në shmë... Në të kokesh më të ukrejtë, po, në shmë të uva shok, se njëri kam qëllë, sa shuqyr që i kam. Shuqyr që ashtu se pa qëllë të njës. Jo, bre, po pa dula të ngusht. Që da që kjo, hajtë li e mori mas nëjna. Jo, ajo nuk është e jemi, ajo nësë mori, zanë i studion të ju. Mikrofon. Pra,